Tani do të zgjedhojmë foljen garoj, which means to compete, but it literally means to race. Gar. It comes from the noun gar, which is a race. Do ta zgjedhojmë si gjithmonë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme dhe do t'japim disa shembuj. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I compete. Unë garoj. I compete. Ti garon. You compete. Ai or ajo garon. He or she competes. Ne garojmë. We compete. Ju garoni. You compete. Ata or ato garojnë. They compete. For example, ai garon në gara ndërkombëtare. He competes in international races. Ai garon në gara ndërkombëtare. Ne garojmë kundër ekipeve të forta. We compete against strong teams. Ne garojmë kundër ekipeve të forta. Ti garon me shumë përkushtim. You compete with great dedication. Ti garon me shumë përkushtim. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will compete. Unë do të garoj. I will compete. Ti do të garosh. You will compete. Ai or ajo do të garoj. He or she will compete. Ne do të garojmë. We will compete. Ju do të garoni. You will compete. Ata or ato do të garojnë. They will compete. Për shembull, ajo do të garoj në turneun e ardhshëm. She will compete in the next tournament. Ajo do të garoj në turneun e ardhshëm. Ju do të garoni për vendin e parë. You, in the plural, will compete for first place. Ju do të garoni për vendin e parë. Unë do të garoj këtë fundjavë. I will compete this weekend. Unë do të garoj këtë fundjavë. Practice paragraph. Unë garoj çdo vit në gara sportive, ndërsa ti garon në turne lokale. I compete every year in sports competitions, while you compete in local tournaments. Ne garojmë me përkushtim dhe respekt për kundërshtarët. We compete with dedication and respect for our opponents. Nesër do të garoj për herë të parë në një kampionat të madh dhe ti do të garosh në finalen e ekipit tënd. Tomorrow I will compete for the first time in a major championship, and you will compete in your team's final. Edhe një herë, vetëm në Shqip, unë garoj çdo vit në gara sportive, ndërsa ti garon në turne lokale. Ne garojmë me përkushtim dhe respekt për kundërshtarët. Nesër do të garoj për herë të parë në një kampionat të madh dhe ti do të garosh në finalen e ekipit tënd. Disa fjalë të reja nga shembujt. Gar, a race or a competition. Gar. Garoj, I race or I compete. Garoj. Kundër, against. Kundër. Përkushtim, dedication. Përkushtim. Turne, a tournament. Turne. Gar sportive, sports competition. Gar sportive. Kundërshtar, opponent. Kundërshtar. Dhe finale, a final. Finale.
And that's all for the verb garoj in the present and future tense, and I'll see you all in our next verbs video in the sports playlist.